Feste madhe në shtëpinë e Ramës, Linda publikon foton e veçantë me kryeministrin dhe të birin. Ja për kësht, surpriza e madhe. Në familjen e Edi Ramës, ditën e djeshme ka qenë një festë e veçantë. Zaho Rama, djali i vogël i kryeministrit, ka festuar 6 vjetorin e lindjes. Me tullumbace të kuqe ku është formuar numri 6, i vogli ka pozuar krahas dy prindërve. Linda ka shoqëruar fotografinë me mbishkrimin gëzimi 6 vjetorit. Në foto shihet ajo kryeministri Rama dhe Zaho të rreshtuar poshtë shkronjave të emrit të birit dhe numrit 6. Kryeministri gjithashtu mban në dorë një tollumbace të kuqe dhe të tre duken të qeshur dhe të lumtur.